Përkrahjen e gruas, kena arrit me qëto 10 lyp, me maru shpije, me bo shtolle, me bo mjete, trakture, krejt i kena bo, e. Ik bre, na tonë, ik! Shëri të më to. 600 janë që to, a? Po. 5.000 era shumë se jo. 5.000 se jep. Këto me më mu gjallë si vjetë, ty për vjetëri t'hona. Kështu që tash ti kja rri vesh si drejtoreshe përgjithshme. E pe meritoj ka titullin, a? 600 euro. Që ky din 600 euro? Sa e ke pas numrin më të madhin? Jo, 14 a 15. 14, 15 qenë qorë. Kanë kaprulla, kanë makusha, po një e ka hongër dhelpna. Dhelpna makushën, a? Po, vëlloj. Këtu shtëpia jote, a? E, qëto në shpia jeme. Hajde të shohmi pak shtëpinë. O, bismillah. Sa copa i ki? Të lypi kena 15, edhe vjeta do mështira kena qëto, 20 cupa. 20 copa. Po, 20 cupa. Apo na i kallzon pak me lloje. Që kjo ku ka e milkës. Po jo kallzoj me lloje. Hajde. Të i kena marrën prej Gjermanisë janë të arta. Gjermani, cillat? Gjermanisë janë të arta, prej dytës, e tek tjeti, atje Gjermanisë janë të. Gjermanisë. Për pore kom posë dhe cupa bronzë kom posën prej Zvicrës, e qëta që kena marrë prej firmës Kosovës qëto, këto janë të origjinën e kanë prej Gjermanisë, Holstein janë. Holstein. Shka dallon kjo? Kjo është gjersi e Danimarkës. E Danimarkës. Kjo e ka një farë Kjo ku veçori. ka e madhe fort, a? Një farë veçorie të veçantë kjo, Çfarë? se kjo e ka të lynin, në vërtet të tamlin e ka me ndyrë dikon 5-6%, do me thonë, Që kjo, a? barabar me bullicë. Që kjo lopa bara, a kështu më e vogël po do? Po, kjo është më e vogël, kjo është edhe më e kushtueshme, këtë e kena marrë ka 2100, këtë e kena marrë 2200. 2200. Po, se- Pak u ka më e kushtueshme, a? Është më e kushtueshme, po për ndryshe, ju ka dhënë të produkte kësaj që janë në ekstrem të mira. U se bo. Tamli janë shumë, shumë i Tash fuqishëm, shumë. Ka përqindje të njëjtë. Këtë, edhe këto janë njëjtë, këto Holstein janë Edhe krejt, këto Gjermanisë, a? edhe këto janë Gjermanisë, për ndryshe të tjerat janë këto, janë borsa krejt. Kejt janë Këto, borsa, a, që kjo ku ka zgjënu shumë. Krejt borsa. Edhe sa i ka që kjo? Që kjo, dhe më thonë, shkot shtuën që të dyja, që kjo edhe që e arot. Edhe këto tjera tani në mars, kjo është dik. Këto e mojna te i ka vjeshta, tani e zavën se me një tjetër, këto e përdurme edhe për lypë. Që kjo bek, a? Po, që kjo Këto bek. tjera, cillat qëtë mas shumti? Këto më për momentin, që kjo shka unë shtrat, Po? kjo dikon shkën, 30-32 ka shku. Litra, a? Litra, po. Në ditë, a? Po, në ditë. Po, këta shkoj 25-30, krejt shkoj 25-30. Që ato e pas ke kampionin, a? A kampioni është qaja, që të janë shtue, besojmë që tash se është e dyta pjellë, në dytën shtuar në vërtet qesën ma shumë të omër, veç besoj që Në dytën pjellë qesë ma shumë të ma omël, shumë, a? po. Këta Pse kështu? e mërin. E dyta, e treta, e para është gjithmonë më e dobët, e dyta, e treta është pak më e Që fuqishme. kjo sa i ka bo që kjo? Ky vi që ka bërë një javë ditë është i kësaj, E ps, i kësaj, a? po i kësaj është. Po. Edhe në gjyrë qete. Po kjo është në gjyrë qetë është në kombinim, kjo është me veterinar, është barsue, e viqi është në ekstrem, Sa i ka bo kjo? një javë i ka bo. Veç një javë, a? Hajde të shohim viqin një javë. Një javë i ka bo. Ja, mashallah. Këto, Mashallah. Po mund me najtë në kom? po mëre, qësh ja, ja, ky këthen, e kena, aja tjetra e ka bon qëto, A, ky pak ma i madh të ku kjo ka. e mashtë, po kjo edhe lyp është ma e madhe. Op, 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 op. Që sa po miresh me këtë punë? Na mirë me, që thënë, gjështë e babë gjështë na mona gjithë me lyp, e këna pas ka pak, ka një ka dy, sa për nevojat të familjes, e që ta është pej 2006-ës, i ko marrën 10 si u pa lyp prej Zvicrës, edhe mirë me marrë veç, i na marrë me lyp, ka 10, 15, 20 cupe kena pas, ma shumë nuk kena gjanue. Dhe në sa litra në ditë po mrrin? Afërsisht? Afërsisht, më varet pak e prej sezonës, shembull që tash janë barsim, është Bjen pak, kur t'janë po. bjen, po 200-300 litra në ditë. A po funksionon tu i shit a pi qumshtit ma shumë? Ja, na veç prodhojmë qumsht, shesmi, kena kontrat me qumshtyrën Magic Ice është të që mi janë Kryshlipjonit. Vjetë si s'thirën a një ditë për një ditë, jo e merr tomlin, edhe tani paret në kryet mujtë që të bonkë, e kështu. A pja vlen hiq? Ja vlen, qysh ja vlen, ja vlen. 300 litra në ditë, a? Tre, verës 300 shkujna. 300, 30 ditë? 30 ditë, 9.000 litra. 9.000 litra. 9.000 litra, që ta shti... A keni mirë litra në tomlit, a pja vlen? Sa po jepni litrën? Çmimi? Po. Çmimi momentalisht është 47 cent. 47 cent. 47 cent është, 7 cent na jep qeveria Albin Kurtit, dhe unë 54, edhe komuna për herë parë ka startu si vjetë për një janarit, me 10 cent. Hajde, ishallah, për hajrë. Hajrë, pashi, ishallah veç e rritin. Ishallah e ma fjallën, edhe shkon që së për ndryshe, ja vlen, Para një dhe ditë jam konë në Zvicër, kum nejt një tri javë te çika, shkova një firmë me vizitua, ai tha s'ke me përkrahje pi shtetit, dhe veç për habi shti moj do lypë, e 55 cent, tha. Përshëndetje, jena në fshatin Remnik, edhe e vizitum një shpi për shomi, si kop zoologjik, a? Po, vlo. A po na, a po na prezentohesh, mas? Po, sefte jam Mufaili i Remnikit, po unë këtu nuk jetoj. Ku po jeton ti? Unë jetoj te rruga Zhegrës, restorant Kometa. Atje jetojnë, e gjemë këtu jetojnë. Marakli, kanë kaprulla, kanë makusha. Që kjo makusha? Po, që kjo makusha. A rrezikshme kjo? Vëlloj, kjo me ta hi me atë komën. Po thua, a po afrohesh pak me rrokë qëtu? Krye ngol qetë. Makusha, dy janë konë, po një e ka hongër dhelpna. Dhelpna makushën, po, a? Po, vëlloj. S'un u mbrojt kjo me atë kamë pi dhelpnës, a? S'un u mbrojt, vëlloj, ku me ditë natën dhelpna, dy ishin konë, e kanë hongër gusa, e kanë hongër makushën. E... Që sa e keni këto? Që më të më të. Hajt të afrohemi pak të shomi. Po më se me ta hi me, me atë komën. Po thu, ta hem po thua. Po, vëlloj. Po se mora një shtagë se po... Ik bëj! Tut, tut, tut. Farë sy paska, ah, makusha. Ta me më mu gjalian si vjet, ty për vjetëri të hona. Po thua? Ah, a kisha hongër e ka mishin e mirë. Ik mëj, ik, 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 ik. Po marakli janë, kaprulla, Makusha, gusa. Sa vjet i ka bo kjo? Po mot mot më duket i ka. A u konë hish me e vogël kjo? Po, u konë bacër, bacër u konë. E me shka me ushqy këton? Me kallamoq, me grun, me bari, me qësi hesabe. A bon dho kjo a? Po qysh jo more, qysh jo. A ja ki... A, Ik bej, ik. Uj, ka që... Kjo, këto, këto janë të rrezikshme me ta hi me këtë komën. Hajde vazhdojmë, që ne edhe na shti s'na vje për mas, kjo se. Edhe këto shotat, a? Po, jo gusa. Gusa. Gusa këto janë gusa. O, që kjo po na vje për mas. Djali na tha ma herët, ma ka zonë rrugën i ditë, tha nuk më lejki me dalë pi shpis. Op, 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 op. Vallahi s'len. Hajde që kënej i largohemi pak. Bo që si të kallzova 47 vjet jam gurbet. 47 vjet. E kom pas një aksident në 2010-ën. 4 javë jam konë n'komë. 4 javë. 4 javë ditë jam konë n'komë. Me 17 prill 2010-ën. Që 15 vjet dëmshpërblimin hala s'e kam marrë. Zvicër, a? Jo, këtu more, këtu, këtu. Që, a këtu të ka ndodhë aksidenti? Këtu, te dera spitalit në Gjilan, më ka ra njoni me kerr, në vend komsor. E që 14 vjet dëmshpërblimin hala s'e kam marrë. Llogarit. A je anku dikun? Po, jo më anku, o vlla, shumë anku. Njëherë me qitën 340.000 euro, tani u anku ai personi edhe sigurimi, edhe, edhe një herë gjykim. Që, tri, që 4 vjet në gjykatë apelit është sigurimi, e, londa, edhe s'mirret kurrnjë farë vendimi, hala, kurgjo hiç. Qashtu llogarit. Tash je mirë. Te dikun. 12 shrafa i kom në këtë në qëtë kom. 14, tri herë e kom bo operacion, s'katri thash ja mos e bëj hiç. Se u konë rast i ronë. Ik bre Naton, ik! Hajde shkojmë pak i shohmi edhe kaprollat. Sa me kushtu kjo makusha? Ty be nuk e di Allah, gjemtë i kanë ble kaprullat e makushat, atë ty be veç të rajnë. E kaprolla sa i keni, a keni hiq? Një nënë copa më duket janë. Një nënë copa, që aty nalt, a? Po. Hajde shkojmë i shohmi, farë shpije. Për qefi, a, me kaprolla me. Hajde unë të nimoj. Jo, më të dola që i shkollë dhe ma mirë se... E, ma vlotre, pa edhe... Ama dorën që Hajde, op, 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 op. Ruje se përzohmi. Katuni, që to i ka? A, po, po. S'ka, bolla, je, je ngi me, me sherë, me Zvicër. A, 47 vjetë. Po shqyqyr atë që u konë që ajo. Se më pas, më së pas as konë që ajo ja, as lufta se në kishëm bo, kejt na i kina mojt. Familjet. Po mirë, mirë është. Qyrën pak që tu i ka 6 klysh, ja? Po, 6 klysh. Qyre këta të mirë, veç aty e kanë nanën pak që tash ja këna nisë më tut. Jo, be, jo, be. Që sa po mirë është me këta? Mo atë jo mirë me këta. Hajde, Isa, hajde, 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 hajde. Hajde, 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 hajde. Opa. Qara? Që një sharrë, sa i kanë bo këta? Po të zgjodem? Kanë bo një muj e gjysë. Një muj e gjysë veç Po, i ka bo, a? po. Me shka, me shka pimon këta, qysh du të mi ushqy këta? Me përshesh, tomël. Me përshesh me tomël, a? Po. Këta gjashtë janë qasaj, a? Po, kësaj... Qëta? Këta kitë një moshën, a? Kitë një moshën. E kitë për me një herë i bone, a? Dhe Po. në sa i lindin këta qenë të sharrit? Lindin shumë, të rin 13, 14. Dhe në 13 ti ka lind një në herë, a? 14. Interesant, këshër në qenin e sharrit, i vogël, e ky kur të rritë tani bëhet bi shkejt. Këta mashi femna? Mashi janë Mashi kejt, a? Po. Që sa e ki këtë marak bëtë të zjadën? Ma aty vëllai mirë me me këtu. në. Ma Pa të, pa të s'kemi ne kërë. Kur s'keni të Ja, qenë ja. sharrit, a? Sa i, Pezi më menën në qifë. sa i ke pas mas shumë ti? Po të jenë 2-13, po, Dhe në 2-13 më dhaj, a? për qeshtë, Për që, veç për qef, a? për qeshtë, marak. Marak i shtrejt ky, këta hajnë të Ja, qinë. ja, ja hojnë, po maraki s'paguhet. Marak i s'paguhet, a? Po. N- A morë me vetën e herë pa të qenë sharrit? Ja, ja, kur heq. Hiq, Heq, a? heq, heq, asnjëherë. Sa me kushtu këta? Pa të varet, ta, që ta gjosh maraklien. Qysh ta gjosh maraklin, a? Po. Sa e ke gjetë maraklin më të madhin që e ke shit në një Po për shembull klysh që shtë të jenë 600 euro. Që ky din 600 euro shkon dhe më thonë, Po. qëto klysh i vogël, a? Shere. Kjo racë e jonja, dhe më thonë. Po. Që sa të mirë. Perfekt. Që tu i kem të mëdhajt, Po. ky i madh, a? Kjo- Ky kur ardhë mu qartë pak, po zuni, Qëta i- zuni mu u zbut. përsu. Arush. Hajde, Arush ja kilon emrin, a? Hajde, hec. Sa vjet i ka bo ky? Ky ka 3 vjet e gjysë. 3 vjet e gjys. Po. Kur konsiderohet plak ky qen i sharrit? Ai, pej 7 vjet. Pej 7 vjet. Do më thonë ky që tash ku kanë lule të rinis, a? Qëta e? Tash janë lule të rinis. Veç më ja vetë fat nga se Se s'bën, a? Ella i... I rrezikshëm, a? Hajde Arush, qu, hec. Hec, hajde. Hajde. Op, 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 ta këshirë mi di, dhe i ku e ka zinxhire. Arusha, ku ka, bash arush pa të zgjodhe. Ja, Allah, ke... Ke... Si besuhet. Po, a? Ju, mja vyt nga atë ju. S'bën mi besu këti, a? Se këti s'bën? Ai, ai ma i urtë, a? E, kudra, po. Hajde, shkojmë. Ja, si... Po, si ka... A, kjo, Kjo, okej. po. Okej, këshara, këshara, arusha. Bash arusha. Që kjo sa me kushtu, bë? Pa të zgjodhe. Shumë e më të kë... 5.000 era kërë se jo. 5000 se jep që do, a? Bishku ka, a? Këto, E, a, a pimon lidh, a i lëshon e herë? Ja, i shu. Ja, ja, i shu. I, me zinxhir a i lëshon vetë kështu. No, të me qisi, më shumë... Mali, ka. Kjo, kjo femër, ha? Po na flesh kjo. Do na flesh, apo na i trem pak çdo? Hajde. Ai sa ka frigin. Edhe kjo i sharrit, ha? Po, po, po. Hajde si, hajde, hajde si. Ky sa i ka, ky sa vjet i ka bo? Ky ka bo po. Katër, a ky ma plak, a? Cili ma i rrezikshëm, qaj a që ky? Që to e pas kështi ma... Jo lloj, edhe ky është i rrezikshëm. Të dy janë të Hajde, bre. Hajde, hajde, hajde. Ty s'ngucin nga, i mësume ti, ja. Ja, ja. I këshel ka thikë të prejtë të E njeh zotin kjo, a? Të ndashëm. Një tri lopë, një pesë mështje. Hajde, ai shomi pak. Shomi. E që këtu se kem rrezik, a? Ja, këto janë. Këtu thu jeni lirisht. Ja, këto. Këtu i ki viqa, a? Po, këto. Këto rri. Këto tu i rri. Këto pimon për mish, a pimon për, A, për tomël, i monë. për tomël, a? Kejt, kejt femra, a? Këtë femër. O, tonë këtë bereqet, tonë e atë. Shka me bo, muni be, puna madhe be. Puna madhe. Puna madhe ndriqe. Sa copa janë qëtu? Tu janë thashun e tjetë, të dhanë to mbi 600 copë. Veç dhenjën mbi 600, me qa... Veç, edhe veç ato? Po, po, mbi 600 copë edhe. Mbi 600. Mbi 600 copë. Hajde dalim që këne javë Qire, prejna po. ullën. Hajs, Qëre. hajs. Sa i pas ka qeth, a? Po, si kanë ardhë për bjeshkës, gjithë i qethën, o kuptoj. Si vim për bjeshkës. Gjithë duhet mi qethë. Sa vetë po kujdesni për, kët, për këto? Na jena momentalisht dy vllaza dhe baba. A, qaj ku ka i rrezikshëm, a? Ja, mos u tut piqenë. A? Mos u tut, lirisht. Ani, ani, na s'po tutmi se me ty jem, po kështu ku ka i rrezikshëm. Qiri tash gjonë tikne. Qëre. Baba jemi, edhe gjithë një punëtor non stop ose dy verës. Dy Verës. po, pa dy punëtor s'mujsh me lut. Po, problem pak me punëtorën, problem shumë. Me problem, hanene. Hanene ka pëtizën. Ha që të që. Qire dhe në të ndrejt. Qëre të më to. 600 janë që to, a? Po. A, sa e ke pas numrin më të madhin? Ja, që tash jemi të Që tash- që tash je të shku- E ndrejt. Tash je të shkun rritja, a? Po. Dhe në sa do me mrri? Kismet me i mbër zoti deri në 1000, kom qef, deri në 1000 copë. Dhe një mi ki qef me mrri, a? Kofshë gjallë. A ka naj kush këtë rajon ma shumë? Po, ka edhe njoni. Edhe njoni, a? Po, edhe ka edhe ai. Po, qa shemë të shku, hajde, hiq më sani. Azën. Qire lan. Qëre, Nuk më qëtu mi pa lanë, më kuptoj, se ndrit. perfekt, a? Qëre. Mrao vec. Me rrush s'po mirë është, a? Rrush, jo që nuk mina kemi pas, po nuk muj shumë problem se Problemi zonë kejt. problem Rrushi ka shumë punë edhe s'mujsh me nga mbjesh, nga vushte, a dhe Qa shka me është? thonë një njeri. Një njeri. Problem është shumë. Me majtë edhe bjeshkën, edhe Edhe fushën, rrushën, po, edhe afër 20 hektar tokë i punoj, një njeri. 20 hektar. Po 8 hektar i kom mistër, A boni vera si vjet? pak thatë vëllai, për gruna e mira, për mistër, për kallamoq, Kallamoq që kalon keq, Po. a? edhe tërfonjt i kemi. Hajde vazhdojmë që kënej. Tërfonjt i kemi, a dish jongjët, a dish tërfonjt, i kemi jo 5 hektar gati. Po vetëm, problem vetëm ti, Indrit. Këtë Ka pro- shkojnë këto tash? Ta shkojnë dalin lanë kollos, kjo tufë. Kjo Masanena tufa. kjo tufë po, masanena këta me kingjë, i lëshon baba. Edhe këta me kinja i Po, lëshon, a? këta kingjë i lënë ti, ta shkojnë tash. Verës ku i ke pas? Verës i qojnë bjeshkë, thash, ti me ardhë me, me pa venin atje në bjeshkë. Verës me ardhë në bjeshkë, të shohish ati në bjeshkë ma Cillën bjeshkë kjo? Në bjeshkë Krushevës jam momentalisht. Për mirë e Stelicës. Për mirë e Stelica. Në bjeshkë Krushevës, jam ati E me që stan. shiqoni jo këto deri në I Stelicë? qojmë kom. Kejt ka dal ka dal. a? Krejt 4 ditë në kom, 4 të nenën, 4 të kënenën. E ka i bin? I bina nena shkojmë, ka Krushë, ka Pirana, ka, ka Atmagje, ka Vlashnë, Zhurit, Dragashit, në kom. Deri në Restelicë në Katër kom, a? ditë, tani, 4-5 ditë. 4 ditë. Atje i keni venin me Atje nejt me kemi flek. po, atje i kom stanin, atje i kom bjeshkën, atje i kom kret. Krejt i kom. Kush po rrin atje? Rrin baba, vllavi ma shumë rrin, thash edhe punëtor. Edhe punëtor, a? Vetëm ai bjeshkën që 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 12 vet, vjet 12 vera vete maj stanin. Bravo. Vete maj bjeshkën. Jo më, po vete maj bjeshkën, unë jam pronari i stanit. Pronari i stanit. Po shtalla është e, shtalla është e Ilvijes. Okej. Baba kjo dhanve është Ilvijes, po unë e gjithë atë ish këtë vetëm. Janë të babës, të plakit, a? Po. Alo plakit i thu ti je këtu, a? Ja, ja, ajo kryesori. Al- ajo Ai ka kryesori. fillu, thash unë ti je. Këtë na më në folë, unë jam i knaqun, që e kom mundësu babës pi 4 copë, pi 4, mbi 600 e pava, ajo shumë letë, Po. pi 4 copë. Që ajo me adesh, se baba jem shumë ka hek, shumë ka hek, e din boll mirë, e din rovec, e din këtë, shumë ka hek, pi 4 copë delit. Ai ka pas ma shumë kur jam pjesë tu, vllaz, një ku janë da, mas Kanë ka ra fillu baba jem, ta shkojmë edhe te shtalla re, nelt, ti shojnë një lop, Kismet. I shone viqat, bikat, kreti, kom teknike që është këtë pizzeros, që jam problem pizzeros. Bravo të koft. Tash jena të shtalla re, a? Po, Hajde ta këshyrmi marifetin, shka ki bo këtu. tu të shtalla re jemi momentalisht. Tu pas kë dalë në vend të mirë, a? Pas mush po se unë ngusht shumë gjumë ka kallaballak, ka pave. Qenë këtu kallabllak, ka u lajm, u lajmërun me një herë, a? Që janë duhet se edhe duhet edhe për bjesh duhet. Që ajo ma shumë. Se për bjesh. erdhën me një herë. Hajde tamam, eci, eci këj, eci, eci ti.